الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى فالمدرم الله سبحانه وتعالى dhe dërgojmë salavatet dhe përshëndetje tona më të mira krijesës më të dashur që Allah subhanahu wa taala e ka krijuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të pastër, shokëve të tij besnik, sahabëve dhe gjithë atyre besimtarëve që e përcjellin rrugën e pejgamberit. Pra këtyri ndajmë për shëndetje të përzemër ta në veçanti. E lusëm Allah subhanahu wa taala të na jep dituri të dobishme në dunja dhe në ahiret. E lusëm Allah subhanahu wa taala të na bën prej besimtarëve të denjë për këtë din, e një ditë kur të ringjallë krijesat, neve të na ringjallë në shoqërinë e pejgamberve dhe robërve të mirë. Përsante, me ndihmën Allah subhanahu wa taala, do të mundohemi të flasim diçka për etikën e vëllazërisë islame. Kemi ndëgjuar shpesh derse të ndryshme për vëllazërinë islame, dhe se Allah subhanahu wa taala edhe nëpërmjet islamit na ka vëllazëru. Vëllazëria që është në këtë dynjë është prej gjakut, më thonë prej prindve. Tjetra është prej qumshtit, si që keni parasysh e dini, edhe kjo që është shumë më rëndësishme, shumë e veçantë, është vëllazëria islame. Pra Allah subhanahu wa taala për këtë vëllazëri ka zbrit ajet, ku na ka vëllazëru me ajet kuranor, edhe ka thonë innemel mu'minun e ikhve, me të vërtet besimtarët janë vëllezër, me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Kjo është fjale Allahut, Allah subhanahu wa taala. Besimtarët ka thënë janë vëllezër. Edhe në hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kemi pa, ku pejgamberi alajhi sallallahu alajhi wasallam thotë el muslimu akhul muslim. Do thënë muslimani është vllai i muslimanit. Këto janë, do thënë, prej shpalljes tekste ku e vërteton vëllazërinë e besimtarëve musliman. Edhe lirisht mund t'i themi është vëllazëri e shenjtë. Mirë po, kjo vëllazëri, për të cilën keni dëgjuar shpesh xhallar të ndryshëm të flasin për këtë temë, sonte me ndihmën Allah subhanahu wa taala do t'i veçojmë disa minuta për etikën e kësaj vëllazërie. Na shpresojmë që të jemi prej tyre. Na falëndrojmë Allah subhanahu wa taala që neve na ka bërë prej besimtarëve, prej muslimanëve, na ka bërë prej umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe na edukohemi në këtë frymë, të ndikuar prej ajeteve kuranore, prej porosive profetike, se shpresojmë një ditë kur të ringjallën krijesat, neve të rështohemi inshallah me mëshirën e Allahut për të hirë në xhennet. Kjo etikë e vëllazërisë islame në një e ka sjellën me moral të mirë. Pra kjo edhe na të bazohet kjo vëllazëri islame, prej një prej etikave, do të thonë, të kësaj vëllazërie është sjellja me moral të mirë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë wa khaliqun nase bi khuluqin hasan, dhe silo me njerëzit me moral të mirë. Me moral edhe më të mirë që mundesh, ta japish maksimumin që me vëllain tan në veçanti me tjerët në përgjithësi të sillesh me moral më të mirë. Vëllazëria jote në islam mvaret edhe prej këtij moralit. Secili njeri e don sjelljen e mirë. Edhe kjo është ajo, domethënë, qendra që neve na bashkon në këtë moral të mirë, dhe kjo është koncept shumë i madh për të cilin ne për çdo ditë
kemi nevojë të mësojmë për këtë moral, që të përjetojmë në jetën tonë si besimtar. Mund të përmendim për e këtyre buzëqeshja e fytyrës, sa për nga meri s.a.s. ka porosit që të buzëqeshim para vëllahut musliman, bile ka thonë edhe kjo sadaka është. Sadaka, më thonë, subjektive. Na sahri më mësu se sadakaja është materiale, me dhanë diçka. Mirë po, subhanallah, ka sadaka edhe jo materiale. Prej tyre është buzëqeshja e besimtarit në fytyrën e vëllahut të vetë. Edhe atë e ka qujtë sadaka, shkruhet sadaka, nëse ti e praktikon në jetën tonë. Fjalë të buta, me thonë fjalë të buta, se fjalë të buta përfitojnë zemra. Sëherë, për nga mirë, së në sëllem ka thonë, sëherë kur him butësia dikun e zbukuronat, me thonë atat me gjlisat, që e butësia dhe në shsebep që të zbukurot ajo, e kundër ta, kur hindi qka ajo ashpërsia, e shëmëtan. Zemërgjeresia, pra edhe besimtari, nga cilësit e ti du tjetë zemërgjan. Edhe kjo, me të vërtet, e bën që ajo vlazri tjetë më e fort, më e qëndrushme, më e gjatë, e kështë mëra. Po ashtu shtrirja e dorës, shtrirja e dorës, më thonë, se cili kemi nevoj për njëri tjetrin. Askush për neve nuk është i panvarur. Ku me ditë sa të mundohemi të jemi të panvarur, pa tjetër dhe njëherë ki nevoj që vlau jatë të shtrin dorën, të kesh në ndihmë, në rastet të ndryshme. Se cili, nëse sot ti ke nevoj për ndihmë, nesër ka vlau jetë. E kështu me ratë. Edhe kjo është prej moralit të mirë, shtrirja e dorës, vëllau tanë musliman. Mbajtja e mlefit, ndodhë, na jemi njerës, dhe njëherë dhe gabojmë, dhe njëherë në ndodhë që të harojmë dhe gjana, njerës. Edhe mund të ndodhë diqka, mund të ndodhë diqka. Po, besimtari që është i përmbajtur, e mbanë edhe mlefin, edhe se nervoza i ka ato gradët e veta. Grada ma e lartë është mlefi. Të na në zhargonin e popullit, shprehen, nështë ta se përdorin mlef hiq, thot më ka plas filmi. Ne? Ose kështu diqka e në këto. Dhe më thonë ma për të i hunë si ka dalë. Mirë, për në kësi raste, subhanallah, në kësi raste, për që shprehemi kështu në për hatërës lazërisë islame, me majtët mrejna, mos me shfaqë. Me mbajtë mrejna, edhe kjo është prej asaj moralit mirë që një besimtar e ka. Për nga mire, a.s. nuk ka thonë kotë ata që mbajnë mlefin, ata që mbajnë mlefin, a kanë mundësi me shfaqë? Nuk i ndalën kur gjatë a shfaqin, nëse ka ndodhë diçka që është, që e ka nervozu shumë, dikanë, mirë pa e mbajnë mlefin. Ditën e kiametit, Allah subhanahu teala e merë dhe e qetë me një vend të naltë, ti shofe hurijet. E thotë ti tash, për qatë mlefin që e kemë bajtë në dunjo, a e pishe hurijet, po, zgjede. Subhanallah. Që ka stimulu për nga meri së nësëllem, se kemi nevoj në jetën tonë, se ka gabime të ndryshme për njerëzve. Ka gabime, njerëz jemi. Edhe për me mbajtë një shoqëri të mirë, një vllazëri të mirë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na edukon edhe kështu. Edhe në kësaj situata, helbet me rangë kësaj situata, mbaje mlefin. Wal kadhimin al ghaiz, në ata janë ata besimtarë që mlefin e frenojnë, nuk e lënë me dal jashtë. Mënjanimi i mendje madhësisë. Mendje madhësia, do të thonë, është prej veseve të këqija, nuk i ka hije besimtarit hiq. Besimtari sa më modest, ma shumë ngritë Allah, subhanu tala. Edhe na së bashku, bashkarisht, mundohemi që mos të figuron asë njëherë ki ves në moralin tonë. Po ashtu ruajtje e nderit, si për veti edhe për vllahun tanë. Mja rujtë nderin vllahut. Edhe për veti, po ashtu, mirë po edhe, sikur që interesohesh për nderin, për mërytë nderin tanë, i njëjtë ta vlerë edhe për nderin e vllahut tanë.
Ashtu ti të interesohesh. E kështu me radhë kam mjaft që janë që renditen kështu në moralin e mirë, na sa më shumë të jemi të koncentruar, të kujdesshëm në moralin e mirë, aq më tepër kjo vëllazëria zgjat dhe të bën dobi edhe pastaj edhe në ahiret siç do të shohim. E dytë është mbulimi i të metave. Nuk ka njeri që mos të ketë meta. Ska, përsosmëria i takon të vetmit Allahu subhanahu wa taala. Kur kush nuk është i përsosur, a pasi nuk e i përsosur, atëherë ketë meta diku. Ketë meta, dhe njëherë diçka e vërejnë, diçka nuk e vërejnë. E tash se cili prej neve kemi nevoj që atët meta me nëjmë shedi kush, para me ndo mi shfaqë, sa keqë është, se cili ndihet keqë. Mirë po, kim bulimit metave, man, ka një rol të mirë, e ka një rol të rëndësishëm në shëqërin tonë, në jetën tonë, në këtë dunja. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men satara akhahu al-muslim fi dunya satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Pra një besimtar që jam shit metat, jam bulon vëllaut vet në dunja, Allahu atij personi kam jam bulut metat në ahiret. Subhanallah, ajo ditë e kiamet është yawm tublas sarair. Yawm tublas sarair është dita kur me të madhe kanë me dalë, këtë fshehtësit kanë me dalë, jashtë kanë më shfaqë. A disa ka nevoj njeri ju, që atë ditë, mos t'i dalin të metat, jashtë, mos t'i shfaqën, t'i shohin tjertë. Shumë ka nevoj, mirë, po qaj person, që vazhdimisht i kam blu të metat e tjerve, ajo ditë kam i, më thonë, ditë në kiametit, kritë që ajo kam i siel dobi, ditë në kiametit, kur tjerve ju shfaqën, të metat, ati Allah subhanu të e mbulon. Pse? Ti ja ki mbulu Allah tanë në dunja të metat. Tash në ti mbulojmë të tua. Beli linsanu ala nefsihi basira. Pra, këjt njeri ju kam e pa, këjt veprat e veta kam i pa. Para me ndohë sa ngushtohet vetë, po më shfaqë para tjerve. Wa beda lehum min Allahi ma lem jekunu jahtesimon. Atëherë kanë me shfaqë, atë ditë, gjërat të cilët edhe këto më vë i kanë haru, edhe si kanë logarit, dalin atë ditë. Kriminalet, që ka thojnë? Ma li hadhil kitab, ila ju gadirë sagireten, vela kebireten, ila ahsaha. Atë kanë, qëfar kanë aki registri? Nuk pas kalon, astë madhe, astë vogër, pa e shënu. Kretë kanë shënu, kretë gjanët, astë madhe, astë vogër. Më thonë, na kemi nevoj. Mirë po, shikoni kjo edukat hinore, edukat e vahjit e shpallis, sa mirë në edukon. Se disa knaqem, mja zbulut me të tjerve. Edhe qka kam hirë mësheft? Kam hirë shumë, qfar e mësheft? Kam hirë, në më thonë, e shfaqëve, në udhë bilë, Allah në arrujtë. Edhe. E kështu na e lusim Allah subhanu tala të na bëm për atyre që edukohemi mi mbulu të metat e vlezra. E treta është falja. Edhe kështu na edukon Kurani se si shtam pak më par njeri o njetën e vetë mundët me gabu dhe njëherë. Edhe na prej regullave islame e shikojmë njerion se ki nuk është gabimi, ki gabim që e ka bon, nuk është prej jetës ti, nuk është prej moralit ti, mund të ndohë dhe njëherë, ti të gabon diqka. Edhe nuk e gjikojmë me gabim, e gjikojmë me, e ki njeri, nuk ketë, ka pas, ka qëtë mira, për këtë nuk ja shlimat të tjera, të më thonat. Edhe kjo që ka është fesfahil safhal gjemil, ti kthe atyre me falje. Edhe njeri i madh, kur është njeri i madh me personalitet madh, që i ka ngritë Allah, ai falë. Të na e thëjë një fjalë, banu gentleman. Si, kështu. Zakonisht këto persona, më thonë, nuk javënon veshin dhe gjanave, sa herë me këshirë gabimet e njerëzve. Më këthi të vetja, mbetim që atë, mbetemi.
nuk na del vakt masana me këshill tjerët, me këshill vetën, që ati angazhohemi, së ndel mosënë, së ndel për i pragut të metave tua, e gabimeve. Andaj, dhe më thonë, kemi nevoj për me falë, se vjen do shtetë ti në situatë që ki nevoj me ta falë dikush dhe një gabim. E na lusëm Allah subhanu tala, në bënë zemër gjerë në këtë në këtë aspekt që helbet diçka me përcjell, me përcjell. Njerëz të urt çka kanë thënë? Besimtari kërkon arsye. Sër kur ndodh diçka, besimtari këshill me arsye me zgjidh atë problem. Mirë po, munafiku kërkon pengesa. Po, ama kështu, ama ashtu, ama kështu. Sa herë më thonë këshill me ngatru, alo ma keq, alo ma shumë. A jemi besimtar po, këshirë zgjidhe problemin, jo me ngatruve dhe ma shumë, a i bollë kanë ngatruve një gabim, ti alo me ngatruve, ose me qelë faqe tjera të kaluarës të historisë, ja. Po, saherë mas mirëti për neve është me një dhënë zgjidhje problemit edhe me gjithë arsye. E katërta, të mos ketë zilin dhe i vëllezërve të ti, kur të shete ata gjurëm të begative të Allahët. Allah subhanahu wa ta'ala riskun ja ka caktu se cilit. I jep sa të donë, kujna donë. I jep së të riska li me jesha. Allah subhanahu wa ta'ala furnizim. I jep kujna të donë dhe sa të donë aje, aje ka caktu. Tash, anë ka hije neve na që i dim këto fakte. Me pa zili di kam pëse Allah i ka dhona ti ma shumë. Ti tash, kanë përdo me fajsue. A personin, a furnizusin. A kime akuzu Allah në pëse i dha ti ma shumë. Po, qka kërkohet prej neve? Prej neve kërkohet kjo që është në hadithin. Allah subhanu tala ka thonë për ata, em jahsudun e nase ala ma atahum Allahu min fadli. Pra në këtë ajetin, në sunë Nisa, e jepë si formë pyqe retorike, e më jahësëdo në nasë, a kanë zili, a kanë zili njerëzve, ma ata hamë Allah më në fardhi, që Allah prej pëlqimit vetë ju ka dhonë atyre, prej funizimit vetë, ti kime pas zili? Pra e jepë në këtë pyqe, më thonë, zdojtë me bëkështu. E thot për nga mire së nësën, vëllat të hasedu, vëllat të hasedu. Të kjo folja ka arë një elif që do me të reguë atë raportin e ndërsjelt. Asë njënë me njëri tjetër, ju besimtarët, me zveti mësë bëni hased, mësë bëni zili, mësë që kini inati, si thëjnë popële. Allah subhanahu wa ta'ala është furnizusi, aje shpëndan furnizimin e ti, edhe aje din si e shpëndan, kujti jep, sa jep, qka jep, Allah subhanahu wa ta'ala edhe. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, idha ra ahadukum min nefsihi, e u malihi, e u min akhihi, ma ju gjibuhu, fel jed u lehu bil bereke, fe innel ajne haq. Pra mund të ndodhë njeri ju, edhe të pasurih vetë, edhe të familja vetë, me pa diqka, i met, kështu thojmë, na i met syri ati edhe haron me thonë, mashallah, te barek, Allah, te barek. Apo ndodhë të shete pasurije të vlau vetë, diçka që Allah i ka dhonë. Nëse ndodhë kështu diçka që të pëlqen të dikush diçka, thotë, fel jed u lehu bil bereke, fel jed u lehu bil bereke, Allah dha është bereqet, Allah dha është bereqet, e thonë. Edhe kështu mund është më. Barek, Allah, fikë, se thojnë arabishtë. Po, Allah të dhash bereqet. Pse kështu duhet me bë dua? Se nëse nuk ban dua, nëse nuk e përmend Allah, me thonë, mashallah, kështu. Thotë, fe innel ajne hak. Pse se syri është hak. Qka të me thonë, syri hak. Qka ka qëllimin, merë mësish. E me marë mësish, qka ndodhë pasojat? Kemi të një hadith tjetër, ku thotë për nga mirë, sëna sëllem, el ajnu hak, thot, judhilu l'insan l'kabre wal gjemel l'kidre. Syri është hak. Njeri ju në qënë varë, para me në, qëfar pasoja ka. Munët pasoja që njeri ju edhe të vdes prej prej mësishit. A deve, sa është devja, se e madhe, thot, eshtin në të nxere, në kazan,
Më thonë, vjen puna me, me therë devën, ses... Qaqë që me thonë, mundë me pasë në dikim, po njeri jo, duhet të edukohet në islam, me thonë, mashallah, te barek, Allah, Allah, dhe është bereqet, me bo dua, jo me mbet, ashtu me mbet sirje, me mbet merake, mund gjallë zilija, se kitë këto, më thonë, këtë janë pasoja, pasoja të këqia, dhe njëherë dhe tragikë. E pesta, mbajtja e premtimeve, apo marveshje. Allah subhanahu wa ta'ala, kër i ka lavdru besimtarët, kër ka të regu kushan besimtarët, ka thonë, vëllëdhina hum li emanatihim vë ahdihim ra'un. Vëllëdhina hum li emanatihim vë ahdihim ra'un. Pra, ata janë, besimtarët janë ata të cilët emanetin e rujnë. Kumë ditë sa vjetë me shkuaj, me shku nesër me kërku emanetin që e kilan, atje gjenë, taj. Kështu janë besimtarë. Vë ahdihim edhe marveshjet që bëjnë, kër kanë bërë marveshje, janë marvesh për diçka. I qëndrojnë besnik marveshjes. Nuk lëvizin, jo, nuk thash kështu, jo, thash kështu. Për besimtarët, me martë me drejtë, për besimtarët, nuk duhet shkruhet bile. A e shkrimi është përshka të haresës, se besimtari a e shkryte, a se shkryte, a e qëndron besnik. A e qëndron besnik në marveshën, amanetin që ja kilam, ku me ditë sa vite, ku me ditë sa vjetë mi dhonë Allah jetë, a i duhet me rujtë amanetin, ku me ditë kur me shkutit a i, të aje gjë. Para me ndonë e njeri ju kur është me kësi cilësi, e kanë besim të aje. Për nga mërë e sëna ose në, para me ndonë e qka ka hek prej kurejshve, prej banorëve të mekës. Ka hek shumë. Subhanallah, kur është njësë për një qëret, i ka thonë Aliut, që këto mi kanë lënë e manet, që ato shka e kanë mërzit tanë ditën, e manet, kur kanë pasë në lutë e manet, i kanë lënë të për nga mërë e sëna dhe ose ka thonë, që këto i kam e manet, e tja këtën, kjo është e filanit, kjo e filanit, kjo e filanit, e manet, po del prej mekës, me qëfar, ka ndashtë edhe me mbytë, ki e manetin, prapë me avkëthije, edhe armijgjë, subhama. Para me ndoni kumërin, ajo besnikria e besimtarit, kumërina, bëshe? Deri këtu, edhe pse ka artëri, kësi farë rastesh, emanetet për do në mikëthije. Para me ndoni nga me zvejte atëherë që si do të me qenë, mes neve. Edhe më tepër, mes neve edhe më tepër për shkak të vlazërijës islam. E gjashta konsultimi. Prej neve askush diturijës në këka dhonë ka pak. Tak, unë e kejtë, shkak ka për të ditë unë e i di. Skas, nuk mundet me pas kështë. Ku me ditë sa me mri diturija e djetarit? Diturija së mundet me mnu ka pak. Atëherë shka kemi nevoj të konsultohemi mes nesh. Kja jetë këto, më thënë, vëshavir, hum, fil emër, i ka zbrit për nga merit, sa në Allah nësë në. Ti, thëtë, konsultohu me ata, me sahabët, konsultohu. Me marë në rigjin, më këthi në rigjin, Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, s'ka pas nevoj mu konsultu, pse? I ka ardhë shpallje për Allahot, shpallje për Allahot, ala mu konsultu me dikana. Jo, ishtë duke me krye. Me gjithat, Allah subhanu ta'ala, e mëson këtë për nga mber, edhe këtë umet, se ju, për juve, shumë mirë është konsultimi, mu konsultuve. Ku me ditë sa me ditë, ku me ditë sa me më një të të rria? Duke mu konsultu. O shabir hum fil emër, edhe konsultohu me ta në të gjitha çështjet. Edhe kjo në kësifar, kur ka konsultim me besimtarve, çka ndodh? Allah subhanu ta'la shlon bereqet. Pasi shlon Allah bereqet, çka ndodh pastaj nuk i le me deviju. A unë ledhen besimtarët për konsultohen me zveti, qatë konsultimin që e bojnë, kanë me ardhë me një përfundim, si le Allah a i përfundimit jetë devijim. Shikoni, sa Allah, sa në me thonën, sa e nderon konsultimin me zbesimtarë. Pse, kjo shumë punë e mirë. Kjo vlazëri, në me thonë, kështu mbahët. Mbledhen, konsultohen për një qështje, vinderi me një përfundim për bashkët, Allah subhanu ta'ala në shonë bereqet dhe nuk i le me deviju, nuk i le me qenë dhe një përfundim
i devjum apo me pasojat të këqija. E shtata, të angazhuarit për kryerjen e nevojave të tyre. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allahu vazhdimisht ka me qenë në ndihmën e robit vet derisa çaj robi i tij është në ndihmën e vllaut vet. Derisa ai ndihmon vllaut, deri ta dinë se Allahu e ka në ndihmë. Që kjo punë është shumë punë e madhe. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thotë për mu thotë ma mirë kishte me qenë me shku mi ndihmu dikujna për nevoja që i ka sësa me hini t'i kaf i t'i kaf i badet personal ama kështu thotë i ndihmon dikujna para mëndoj i t'i kaf i qari badet është kur vjen punët e ndihme besimtarit me nga mire së nëse leme e para pëlqen mi shku mi ndihmu mi akri nevojat besimtarit që i ka t'i ndihmoje se sa më mshirë dikon në gjamin i t'i kaf me bo. Nën, edhe kësi farë komparacionesh, ka. E teta, ruajtja e sekreteve të tyre. Njetën tonë se cilik prej nesh ka sekret. Ka dhe gjona i bisedon me shëshnina i gjerë, mirë po ka diçka që ka e ka sekret, së mundet me shfaqë të kretë. Se cili ka diqka. E mirë thash, prej kreqës është njës, dikush, e ndonë dikam, do mi i kalzu, diqka sekret. Pesheti saj, s'pi kalzon tjerve, për të kalzon ti. E këtë sekret, qka du të me bëjt, du të me bëjt sekret, du të me bëjt në sheft, mësë mirë e shfaq të tjerve. Saj të ka besu tije. Thotë Enes ibn Malik, për nga mirë së nëse ne me ka që dikon për një qështje. E kanë vetë, për shka të ka dërgu për nga mirë, me shka, thotë vallahi, nuk dëshiraj fshetsin e për nga mirë tja të regoj tjera, se cilit. Mumë ka, ma ka besuat, me shkue, me krye, edhe u krye qashme, nuk se aftë regoj tjera. E nësi bin Mali ka qenë shumë i ri, shumë, më thonë, në në vetë kër e ka qute për nga meri sëllem, i ka pas 10 vjetë edhe fëmi mirë po shikoni sa i kujdeshëm për me rujt sekretin edhe na inshallah edukohemi në frimën islame për t'i rujt sekretet e njëri tjetrit. Njerës të urt kanë thonë zemrat e të lirëve janë varezat e fshehtësive. Kjo është fjallë e njerëzve të urtë që e thojnë nga eksperienca që i ka mësu jeta se si duhet më mbajt një fshetësi. E nanta të kujtuarit e tyre në lutje që kjo duhet me qene përdiqme në gjithë dëherë. Thotë për nga meri sënë Allah sëllëm me ndali ahihi bidhahri lgajbi قال الملك الموكل به آمين ولك بمثله. Pra, edhe kjo një farë mënyrë, një farë stimulimi, se na nëse bëjmë dua për dikan, se kemi prezent, është dikunaj, Allah alem, e ti banë dua për ta, për atë vlaun ta, subhala, melek të ndigjon lutje tua, të ndigjon lutje tua. Ti, qatë herë, sa herë kër lutësh për vlaun ta, i lutë diqka, aj meleko bënë dua për ti, edhe për, tash aj bënë dua për ti, për të ndëgjën se ti për bënë dua për di kanë tjetër, aj thot edhe për ti është. Dhe më thënë, para me ndo, qëfar raporte, qëfar, më thënë, besimtarët du të kenë në stire. Prej duave, më thënë që edhe namaz është mirë me instalu këto, Rabbi këfrili, holi valideje, holi lë mu'minin e gjemë e komu lëhisan, o zatë më falë mua, prindrit e mi edhe besim të artit. Shka, sa e shkurt, sa përmredhse, vetën, prindrit, krejt besim të artit. Rabbi këfrili,
Walilwalidayn walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Pra në ditën e llogarisë, ditën kur do të bëhet llogaria. Ti ki sevap me çka dua, nëse e bën, ki sevap për çdo besimtar që e ka kapluar ajo lutja jote. I ki përfshin këtë besimtarët. E kjo me dërthet, atë duke me qene përdiqmja e jonë, nësa herë programi jetës tonë, klutësh, kjo është përgjithsi, mirë për dhe një herë është mirë, nëse ja di halën dhe një besimtarit, dhe një vlahët musliman, ka nevoj për diqka, ja rab, plëtsoja që dëshirë, ja rab, ndihmoj në këtë punë vlahët tim, e kështu me radhë, rastet ndryshme që kemi, në jitë. E djeta, të vizituarit e tyre. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, men adam e ridhan e uzare ahan, lehu filla, nadahu munadin, antipte wa tabe me mshak, wa të bëvëte minel gjennet i menzile. Pra gjithë një rej që e viziton dhe një të sëmur, për të sëmurin dhe që dini që farë shpërblimik, apo e bën zjarët një vlatë ati, në, që e do për Allah, një thirës prej me legve, më thonë, një thirës do të thret. Me të vërtet, kjo ecja e jote, më thonë, o bofte e begashme e mirë. Këtë rrugën, këtë mund që ke hecë, më thonë, qoftë me e bekuar. Edhe me këtë ecja e ke përgadit, një vend në xhennet. Sa Allah subhanu tala e qmonë, këtë ecje për zjarët kërë e banë për Allah, për hirtë Allah, subhanu tala, me vizitu një vla. Ndështë të na, do gjonën i kemi lanë, nuk pjezojmë, me gjithat shpërblimi për të regonë se qësa e madhe është këpunë. Qofta i sëmura, po, nësështë edhe i shërë vizitu e për hirtë Allah, subhanu tala. Këto janë disa etika që kanë të bëjnë me vlazërin islame. Sigurisht që ka dhe më tepër, po më besoj që të mjaftohemi me këto 10 etikat. Inshallah, Allah subhanu tala në ban të mundër të kemi program të jetës tonë, edhe të mbajmë këtë vlazërin islame, sa të kemi mundësi që Allah subhanu tala, kur të rinjallë kryesat, njërët në rinjallë zbashku në gjennet, inshallah. Wa akhiru davana, alhamdulillah, rabbil alamin. Wa sallahu ala Muhammedin, wa ala alihi, wa ashabihi, ajmajin.